Calcio punto a tutta la competizione e tre campionati scontati su voi per Superliga in categoria ne parla del giusto. Obiettivi con Liga sono 20 al porta chi mette zona sono già sta zona in severiù. Fumare in piepe e recipe del mondo avete delle sicur. Mel gjithë munges në terrene dhe sportive në qytetin e Kokrikut, ka disa ekipe fjetë marse nga 12 vjetare deri tek të para 30 e upe shumë 10, për mjetë e malësi sëmave, kanë spikatur në të gjitha ekipe dhe moshave. Futbolist cilësor si Ervin Hasa, e Gjesë Marsheta e Bandirquka i kanë bërë një figurë të mirë në kompleksin Zmijani. Pamjet e regjistruare në fushën Zmijani i përkasin takimit dhe leqiku dhe në botë për upe shumë 10 vjetare, ku skuadrave leqiku ka fituar me rezultatin e shtelë 8-1. Kusti kasin shënusit, Marsheta e Qukaj. Por fundimisht skuadra dhe Leqikut